183.952 vota. Tu Ermal është një çështje që në atë kohë kanë ngarur vetëm 3 parti politike. Po. Në vetë dy parti tjera politike. Jo, po, vetëm ngarur 4. Tu është po vrato ku ka pas shumë vota, madje më shumë se AK-ja. Këtu është vetëm një Ermal parimisht nuk i shkon mirë me krahasuar me Brekovën e Albin Kurtin për shumë arsye. Po, vetëm në rast se flasim në ndryshim ato. Shumë arsye ka mos me krahasuar, mos po im ato. Deshta më lidh pak me ty se po thuhet pa korruptueshëm Albin Kurti, po i bjen si po po i bjen si për shembull Abdullahuti është i korruptuar. Edhe kisha pas qef me një në çfarë mënyrë Abdullahuti është i korruptuar ose në Verhoza ai se këtu jo nuk po të them si prokuror as si gjykas, po them se këto perceptimet publike ndërtohen çështo. Albin Kurti është i pa korruptueshëm në krahasim me këta të tjerë, që po i bjen në mënyrë implicite si këta të tjerë janë të korruptuar. E unë përvi, unë nuk kem kur perceptim. Jo, perceptimi krijohet çështu, perceptimi nuk krijohet kështu. Perceptimi krijohet pse studio. Unë për shembull nuk jam ndaj Dashamir Abdullahutit, po nuk e di që është i korruptuar. As e ka kërkuar. Edhe thua është në përparësi zotëri Hoti se ka qenë pushtet. Zotëri Kurti s'ka qenë se di. Ka qenë pushtet, nuk është i korruptuar. Prandaj është një bonus për zotin Abdullahuti, i cili ka qenë pushtet zotëri Hoti. Perceptimi është ky. Nuk e kam me ty, po po them problemi që është krijuar që ky perceptim, që na guxojmë ton me fulçë, çështë më thon, Albin Kurti nuk është i korruptuar, këta tjetër të korruptuar. E për këtu kur vim te zoti Hoxha edhe te zoti Abdullahoti, nuk kemi ndaj far fakt sidomos për këtë dytin që është kryeminist. Kemi fakt për kurnionin e pyetur. Nuk kemi ndaj as për një tash që ndonjë nuk mund të thonë se është i korruptuar Abdullahoti. Unë thash edhe një herë, nuk kam ndaj afinitet me to. Çështja është të dytë janë pjesë. Mirë, po me pas na kujdes, çysh po i perceptojmë, po i prezantojmë çdo punë, po i vërtetojmë perceptimet pro të gabume për njerëz. Ose të gabume derisa po i forcojmë. Ne perceptim tjetër që është i gabuar. Jo, po ndëgjom, do nuk është detyra jonë me i forcu perceptimet e gabuar. Ne po i forcojmë. Është ne po tregojmë realitetin çka nuk është ashtu. Zoti Gosh, ne po flasim një realitet çka është. Çdo i tretë shitor që ti flet me to e ka këtë perceptim të dy zona ndryshme. Ka këtë perceptim. Jo, nuk është realitet. Ndëgjom, realiteti nuk është. Di që perceptimi është i korruptuar. Perceptimi është që është i korruptuar. Realiteti tash është perceptim. Tash jo, nuk është realitet perceptimi. Perceptimi që ekziston është realitet. Jo, nuk është. Perceptimi që ekziston publikë nuk është realitet. Nuk është realitet. Nuk është çka po thotë Artoni, po më duket që vetë s'po kuptohemi. Po thotë që është reale që ajo çapo perceptoj njerëz, domethënë. Jo, nuk është reale që perceptohet. Jo, çapo perceptohet prej ty, ne. Por ne prapo insistoj që nuk është reale çka perceptohet. Çështja është që pe di çka po do të thon ti, po prap. Jo, çapo do unë, unë po interpretoj fjalën tetë. Ideja e sekreta e korruptuar Albin Kurti. Jo, po jo për këtë. Jo, nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Të dytë janë pjesë e ekipit që kanë çeverisë Kosovë. Ja, jap më shumë kohë Albin Kurti, që nuk ka qenë, jo, ka qenë pjesë e ekipit që ka shumë përpara në mënyrë. Kandidatura e Albin Kurti. Po nuk është rrotë. Unë pajtona me shumë gjëra që u konstatuan kështu edhe si përparësi disa dhe si mangësi, besoj që domethënë perceptimi veçanërisht në situatë elektorale, perceptimi kolektiv edhe masiv, siç është për Albin Kurtin, kjo shndrohet në fakt. Kthehet në votë. Domethënë shndrohet fakt sepse përkthehet në votë. Domethënë edhe kjo është edhe kur thu për shembull se Albin Kurti nuk është i korruptuar, me perceptohet si i tillë, kjo s'do thotë se ai nuk do të korruptohet në pushtet. Kjo vetëm do të thotë se deri tash për arsye se s'ka qenë në pushtet, është ndërtu ky perceptim për të. Do më ndoj që është ndërtu ky perceptim për të edhe për gjëra tjera. Do në zamë që nuk bëme e mohu, për shamon një prej atributeve të Albin Kurtit, mbase është sjellja e tij jo konvencionale në politikë. Pra Albin Kurti në historikun e vetë politik është dëshmu tjetë ose cpaku është paracit tjetë më vetë mohus e sakrifikus e sa që shijin këta tjetë. Sepse është loj tjetër i politikanit, të me thonë nuk po thonë tash nuk e krasaj me tjetë. Mirë po si loj politikanit, si loj i rukëtimit politik, veçanërisht me lëvizim e të vendosje, në Albin Kurti e ka paracit një model tjetër të politikanit, i cili fillim ishtë nuk është pranu, mirë po me kalimin e kohës ka fillu me u pranu. Jo vetëm për këto atribute, po edhe për shkak të këtyre atributeve, ose krahas këtyre atributeve. Dhe në të drejtim mendoj që kjo është ajo që e veçon Albin Kurtin prej tjerëve, prej zotit Hoti, prej zotit Hoxhaj dhe të tjerëve. Tjetra është pastaj që pajtona plotësisht me atë që tha edhe Avdiu, domethënë që Albin Kurti e ka paraqitjen e intelektualit. Dhe kjo mund të shihet si vlerë, edhe pse në politika institucionale nganjëherë mund të jetë edhe pengesë. Sepse intelektualiteti, e veçanërisht intelektualiteti i lidhur me një ideologji caktuar, nganjëherë ta krijon një farë vizioni e mundësie të pasqenë institucionale. Dhe rrjedhimisht nëse nuk e ke këtë, si të them kështu, këtë politikën e mesme përshkruese, kjo qasje aksiomatike në politikë mund më shkaktu probleme në institucione, sepse institucionet nuk funksionojnë sipas një logjike të parimit universal.
dhe merita politikanit për mendimin tëmë është ai që arrin që parimin universal me përkthy në politikë institucional. Pra me lokalizu për me institucionet tua, rrethanave tua, mundësive tua. Po nuk e bërë këtë, atëherë o kime të rathu parimin universal, o kime të rathu logikën institucionale të vendit.